Gjykata Kshtetuese vendosi të shfuqizojë pjesërisht një nen të ligjit për trajtimin e pronave dhe tre pika në një vendim qeverie nga 6 vendime qeverie që Shoqata Pronësime Drejtësi kërkoi të hidheshin poshtë si akte që sipas saj bien ndeshme kushtetutën. Gjykata njoftoi se vendimi plot do të hyjë në fuqi 6 muaj pasi të botohet në fitoren zyrtare dhe plotësimi i ligjit duhet bërë nga parlamenti, pra është një temë që i takon parlamentit të ri që do të formohet nga zgjedhjet e 25 prillit. Megjithatë, përfaqësues të Shoqatës Pronësime Drejtësi pohuan që edhe pse duhet pritur vendimi plot i gjykatës kushtetuese, në thelb ai plotësoi në masën më të madhe pritshmëritë e tyre me rrëzimin e nenit 7 të ligjit për trajtimin e pronave, i cili është edhe thelbi i ligjit 133. Andi kushtetshmëria aty neni qëndron faktin që edhe pronën e kthyer ta rivlersonte. Pra, nëpërmjet atij mekanizmi që quhet mekanizmi i përftimeve zbritshme, shteti kishte një qëllim vetvete, të cilin e realizoi me zbatimin e 133-shit. Qëllimi ishte që të ulte në maksimum faturën ose detyrimin që shteti shqiptar kishte dhe ka kundrejt pronarëve shqiptar. Përfaqësuesit e Shoqatës Pronësime Drejtësi mendojnë se parlamenti i ri pas vendimit të gjykatës kushtetuese do të riformatojë ligjin për trajtimin e pronës dhe pronarëve të shpronësuar nga diktatura do të duhet të presin edhe pas 28 vjetësh një formulë të re për kthimin apo kompensimin e pronave të tyre të ligjshme. Vendimi i sotëm, pohojnë ata, nuk bie ndesh me vendimin e gjykatës së Strasburgut dhe për më tepër kërkojnë që gjithë vendimet e Agjencisë Trajtimit Pronave të rishikohen edhe një herë nga e para së bashku me llogaritjet e vlerave të pronës. Gjykata e Strasburgut, mbi bazën e këtyre informacioneve të gabuara të rreme që ka çuar Shqipëria, ka marrë vendime kontradiktore që kjo gjykatë kushtetuese mundi korrigjojë ose kryeministri mundi korrigjojë ose parlamenti i ardhshëm. Edhe ky parlament mundi korrigjoj, pra duhet një patriotizëm këtë mes. Pra nuk fiton asgjë ti nëse ti vjedh pronën time, se prona do shkojë te i Zoti se s'bën. Atëherë fillon demokracia. Është shumë e thjeshtë të bëhet dhe pa kosto. Lidhur me vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese, Zëri i Amerikës kërkoi një reagim nga Ministria e Drejtësisë, që është institucioni përgjegjës për këtë fushë. Zyra e komunikimeve pranësaj pohoi se Ministria e Drejtësisë është në pritje të vendimit të arsyetuar të gjykatës kushtetuese dhe deri atëherë nuk mund të japë një opinion ligjor kur dihet vetëm vendimi i shkurtuar. Kthimi dhe kompensimi i pronave të shtetëzuara nga regjimi komunist është prej afro 3 dekadash një nga temat më konfliktuale në Shqipëri. Secila qeveri ka marrë një mori ligjesh dhe vendimesh për këtë çështje, e cila shpesh ka shkuar edhe në dyert e gjykatës ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Qeveria aktuale solli një formulë të re për zgjidhjen e saj, por vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese mund ta rihap debatin për pronat dhe të drejtat e pronarëve në Shqipëri. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.